Do që mundet me pas ndikim Marselat e te dhe të kjo vendimarja jota? Të thamë pët. Ajde, sinqerisht. Të thamë pët, sinqerisht, mendimin tem. Unë në gjdo lidhe që kom pas, e kom pa vetën që veç unë e kom dhanë. Edhe nëse, okay. Nëse ka ndodhë diçka që u dashtë, dhe me thëmë partnerja me ndryshu, apo e të unë e kom ndryshu, për lidhje. Edhe tash, edhe me Marcelën njajtë. Po. Ti e të ndryshu. Po. Unë e ndryshoj, unë apo e të shkoj, unë apo e të marrë me të mirë, edhe pse është ajo fajtore, apo e të unë i afrova. Shona i ndryshim që që kom pas me tjertë. Ku është fitimi këtu? Pse po ndryshon ti? Së di, bëvela. Sërëzirë së di. Zdo të më kanë qashtu, po... Zakonisht, edhe në interes, edhe në trekti, edhe ku do, gjithë shka bëhet për marrë dhe e fitimi. Më thonë me dalin në plusën, po. Ku a plusi që ti e ka ndryshon, në këtë rast me Marcelën, edhe në lidhe tjera së po foli, po tash. Ku a plusi, a është pëse ti po do me e majtë Marcelën që mos me pas dikush tjetër, apo është sepse ti për mes këti ndryshimi tonë, ti po në jesh mirë. Se besoj që ti po ndryshën për me unë i kesh. Jo, nuk është që ashtu për ndije mirë, se që ashtu hy ala ma shumë se kletë, që ashtu ala për ndryshoj ma shumë vetën temë, si në karakter, si në shumë sen e tjerë për ndryshoj vetën temë, po është thjesht për ati momenti, dhe me thonë apet, në lidhe me nënën temë, që e kom hup një person që e kom dasht me gjithë shpish, është kjo frikë, që personin që e afroj, mos me hup. Edhe për atë ndryshoj. Cila me ndonë si pas të e që është zgjidhja e këti probleme? A me ndonë që dhejtë bishën personin e duhur, ki me vazhdu me që cilje, apo me ndonë që ti duesh me bu ndryshimi për vetën tënde, se ti nuk mund është me ndryshu tjertë? Apo të njërë si kletë? Ja, beba, ullëm për së dhja së vetë. Na është të i bëjë kretë këto sajnë, për mos me... Unë e po të kuptoj që ti po të unë këta, s'po hapëm i matutje, po ndryshon për... që shë tha ti, për mos me hukë Marcelën. Që do të të fitimi jetë është me pas Marcelën apër. Po. Momentin që është fitimi jetë është dishka që ti po e dalë. Momentin që është diçka që ti po e donë, dhe më thonë ti po në jesh mirë. Ja. Edhe pse ti po thonë, unë jam të bojë gjithë shka po ndryshoj unë për me pas të afrë. Po normal që njëri ju për me pas një diçka të mirë afrë vete duhet me ndryshu. Ashtu është, po të unë thjesht më pengon kjo pjesë pëse e kom pa ta në erë, veç të unë ndryshim. Kjo është, të më thonë, kjo pjesë që më përga. Që unës s'kom pa prej